Shkolla nënvjeçare pandelicale në qytetin e Korçës nga viti në vit po njeh rritje të rezultatave të nxënësve të saj. Për vitin shkollor 2016-2017, sipas drejtorit Romeo Rapo, kjo shkollë u rendit e dyta në konkurim me 51 shkolla nënvjeçare të rrethit të Korçës. Kam kënaqësinë që sot në këtë ditë festive të vitit të ri shkollor t'ju përgëzoj përzemësisht se për vitin shkollor 2016-2017 sa po mbyllën. Shkolla jonë rënditë në vendin e dytë pas mësimtores parë Shqipe për sa i përket performancës së saj në konkurim me 51 shkolla nëntëvjeçare të rrethit Korçës. Ceremonia e çeljes së vitit të ri shkollor u përcoll me një aktivitet artistik.